Ky apartament nuk do të qëndrojë gjatë në treg, kështu që mos e humb mundësinë për të bërë pronari një apartamenti 2+1 me 2 tualete, i cili është në treg për një vlerë prej 108.000 euro. Po ju tregoj apartamentin nga brenda. Këtu ndodhemi në dhomën e ndenjes, e cila ka këndin e kuzhinës disi të veçuar. Vazhdojmë me korridorin e vogël shpërndarës, ku është dhoma e gjumit së bashku me tualetin, që gjithashtu ka edhe balkon. Më pas është tualeti kryesor i apartamentit dhe në fund dhoma e dytë, që mund ta quajmë dhoma e fëmijëve, që gjithashtu ka dalje në balkon. Ky apartament, siç thash, shitet me një vlerë prej 108.000 euro dhe disponon 95 metra katror të brendshme. Më kontaktoni nëse doni ndonjë informacion shtesë apo kërkoni ta shikoni këtë pronë nga afër. Faleminderit.